do diskutimi. sot nuk ka as mundësi që të kthehet kjo temë në tres. Kontekst politik për një gjë të tillë nuk ka dhe në kohën kur është diskutuar ka qenë mjaft i paqartë si uh, propozim. Ë uh, dhe mendoj që sot fokusi ynë duhet të qen tek arritja e marrëveshjes finale me Serbin, ë uh, mbrenda parametrave ekzistues dhe mundësisht në të ardhmen disa mujore para se të hyhet në uh, kështu me dinamike e plot në fushatën për zjedhët prezidenciale në Amerikë, sepse edhe zgjedhjet për Parlamentin Evropian tashmë do të fillojnë uh, në kuptimin e fushatës për për me pas uh, vitit të ri. ë uh, dhe ende kam besim që ekziston mundësia për të arritur diçka të tillë, nëse partnerët perëndimor BE-ja po me mbështetjen absolute të SBA-ve do të shfrytëzoj kushtimisht them karrotat që i ka. Ëh uh, sepse duke i ndërlidhur këtë me pakun e re të zgjerimit të cilën tashmë beja ka bërë publike. Po po pjesoj edhe planin e rritjes. Një pak 6 miliardësh. Uh, faktin që ka përfunduar lodhja, siç është quajtur nga zgjerimi, brenda BE-s me faktin që jo vetëm që kanë marrur vjet statusin e kandidatit Ukraina ë dhe Moldavia po tashmë është rekomanduar fillimi i negociatave me to dhe me Bosnjën e Hercegovinën e ka marrur statusin e kandidat edhe Gjorgjia e që në vlerësimin tim të katër këto shtete janë më keq se sa Kosova në konsolidimin e mbrëmshëm demokratik dhe në përgatitjen për të nisur këtë proces besoj që ka hapësinë që balkonit përëndimor vërtet të jepët karota e nevojshme e mjaftushme për të nëndzirë dhe neve si Kosovë edhe Sërbi në një nivel tjetër të dakordimit marveshës. Sot nuk jam as pak uh, optimist që do të mund të arrijet për një periut shkur të njohja e ndërsjel dhe këtu e kam të loshen kryesore, këtu e shohë problemin e madhe dhe të këdrafti statutit uh, për asociacionin e komunave me shumit serbe, sepse uh, mbetet një kompromis i madh për Kosovën, uh, po pa e finalizuar marrveshën, pa e pas marrveshën përfundimtare. Dhe frika e rreziku është se çka do të jetë kompromisi i rradhës. Neve na informon edhe kalumi, edhe historia, edhe përvoja. Uh, dhe realisht është e pamundshme që të pretendohet që ky do të jetë kompromisi i fundit nëse s'kemë marrveshje finale. Andaj pyetja të cilën askush sot s'den me dhon përgjigje është çka pas kësaj? Çka do të ndodhë? 3, 5, 7 vite, 10 vite uh, më vonë. Nuk shoh absolutisht një disponim ë uh, ose impenim të mjaftueshëm për një marrëveshje të tre pas kësaj. Besoj që çështja do të ndërlidhet me kurdo që mund të ndodhë me antarësimin e shteteve të rajonit në Bashkimin Evropian. Tashmë data 2030 është bërë edhe pjesë edhe pjesë e diskutit të tjerë. Cili është rreziku më i madh që shikoni për Kosovën në aspekt me marrëveshje? Rreziku më i madh që unë shoh është nëse krijohet një asociacion i cili do të ketë një përtej kompetencave ekzekutive do ta krijojë një nivel të tretë pushtetit i cili do të jetë surrogati i Serbisë në Kosovë. Uh, eh, dhe që këtë draft që po çakullon ju do e kundërshtoni? mund të rrezikoj në instancën e fundit federalizimin e Kosovës si kompromisin e fundit. Ky draft e jep të mundësi, ky draft që pucqullon? Ky draft ka të lëshët mba. Unë e kam lexuar dy herë tashmë dhe ka kam, kam rezervat e mia në në çështë të caktuara dy për ndaj me ju. ë Në preambul përfshihet rezoluta 1244 shteti i Kosovës nuk funksionon brenda rezolutës 1244. Është e kaluar. Sepse rezoluta 1244 e një sovranitetin e Jugosllavisë mbi Kosovën. Andaj unë nuk e di me çfarë logjike mund të funksionojë një dokument që rregullon brenda Kosovën nëse në preambul e ka rezolutën 1244. Kjo është për mua problemi themelor, ashtu siç ka qenë problemi themelor të marrveshja ëm um, bazë ëm um, mos njëu ndërsjellë, si thash. Dhe e fundit kjo është në fillim dhe një është në fund. Ka dhe në mes mjaftushëm temat sfiduse, po në fund është një arbitrash. Këta i thujnë mekanizmi për uh, dispute resolution mechanism, mekanizmi për zgjidhën e mos smar, marveshjeve. Dhe është komisioni arbitrashit. Tani nëse ne po flasim për një shtetë, nëse po flasim për një organizëm mërënda shtetit, si është e mundshme që kjo organizëm mbrana shtetit tonë mësë me njofë sistemin e drejtsis të shtetit tonë. Andaj, arbitrajën e shë si dalje jashtë sistemi drejtsis të Kosovës dhe si të tilë me ndojtë që absolutisht e cënën sovranitetin, e cënën kushtet të të shmërin dhe pavarësin